Luis Eli me zemër të madhe edhe një zemër mjaft bujare surprizon për një qëshor Joelin, djaloshin cili prej 6 muaj zhvua nga një sëmundje dhe gjërë mësot nuk ish përjetuar një ditë qëshorit të bukur. Kemi treguar gjithmonë që në momentet vështira jemi këtu për njëri tjetrin. Sot Joeli ka nevoj për gjithë ne, ka treguar ai në profilin Instagramit duke mbështetur kështu të qitha ta fëmi të cilët realisht nuk e kanë dirë një qëshorin si një ditë feste, por një ditë sprove, një ditë e cila duhet të vi pa tjetër dhe të jetë më e fortë se ditët e tjera. Prandaj edhe Luis Eli është bërë së bashku me këtë familje për t'i ardhur sa do pak në ndim djalit vogël.